zonja Ministre e Kulturës Elva Margariti, e nderuar ambasadore e Francës në Shqipëri Elizabeth Barsak, të nderuar ambasador të pranishëm Sofia Filipidou dhe Andrean Matre, studiues, shkrimtar. Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit ka nderin të hapi sot me këtë aktivitet letërsia franceze dhe frankofone në Shqip, pranverën e frankofonisë, një muaj i konceptuar dhe dedikuar kulturës franceze, rolit dhe ndikimit që kjo kulturë ka dhe vazhdon të ketë sot në kulturën botërore. Letërsia franceze është konfiguruar herët si një letërsi e madhe në ndërgjegjen botërore, duke ndikuar në hapjen e kufive të reja gjuhësor, shoqëror, politik dhe kulturor mes popujve. Mendoj që në Shqipëri ndikimi i kësaj kulturës edhe për vetë kontekstin historik në të cilën neve Shqipëria ka jetuar gati gjysmë shekulli në komunizëm, ndikimi i kësaj kulture ka qenë më i thellë. Nga Flauberi, te Balzacu, tek Victor Hugo, te Sartre, do të kishin autor të mëdhenj të kësaj letërsie, do të kishin një ndikim të jashtëzakonshëm dhe një rol, mendoj, thelbësor në krijimin e vetdijes intelektuale shqiptare. Mendoj që edhe në këto kohë të vështira autorë që na vinë nga kjo letërsi si Camus apo Levi vazhdojnë t'i tregojnë botës dhe të zgjerojnë idetë për horizonte të reja shprehse, mendoj, tek miliona lexues në botë. Ndaj edhe ky takim dedikuar letërsisë franceze, i cili do të pasohet me takime të tjera që nuk kanë në fokus vetëm letërsinë, por dhe kineman, teatrin, për gjatë gjithë muajit në hapësirën shqiptare edhe pse virtual, ka për detyrë të tregoj pikërisht të rëndësinë e kësaj kulture dhe komunikimin e kulturave me njëra tjetrën, pasi mendoj që sot më shumë se asnjëherë tjetër të gjithë neve kemi nevojë për të mbështetur pikërisht tek kultura. Pa u zgjatur më tej, do doja dhe kam nderin që t'ja jap fjalën Ministres së Kulturës, zonjës Elva Margariti. Faleminderit shumë, Alda. Faleminderit të gjithëve për organizimin dhe e vlerësoj e çmoj shumë më tepër, sepse në këto kohë të pazakonta duket sikur është venitur edhe një farë shkëlqimi i pranverës, por në të vërtetë kjo pranvera e frankofonisë duket na jep akoma dhe pak më tepër shpresë në këtë periudhë vështirë pandemie. Ju jemi mirënjohës të gjithë punëtorëve të kulturës në fakt, sepse përtej të gjitha vështirësive që kemi pasur në mbi një vit, sektori i artit dhe kulturës e them me pezmati që e ka ndjerë shumë më tepër se sa sektoret të tjerë. Megjithatë, të gjithë aktorët e sektorit kulturës vazhdojnë e mbajnë gjallë komunikimin, vazhdojnë edhe pse në distancë, në rrjete sociale, në hapësira virtuale, kaq të çuditshme deri pak kohë më parë për të gjithë ne, janë kthyer në aktor aktiv dhe kanë gjetur mundësinë dhe optimizmin dhe të gjitha mënyrat për të qenë pranë njëri tjetrit, po dhe publikut. Dhe më vjen mirë edhe që kjo pranverë frankofone, kjo stinë e kulturës franceze nuk është ndalur, vjen me një mori aktivitetesh në kaq shumë zhanre, pash një listë të gjatë me arte pamore, muzika, letërsia, teatri, shfaqje filmash, ekspozita dhe fakti që bëhen bashkë kaq shumë institucione të kulturës, është edhe kjo shpresë plot, e megjithatë edhe fakti për të vlerësuar kaq shumë personalitete të kulturës shqiptare, po dhe asaj frënge, dhe ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen e për kohën tuaj. Ne si shqiptar, por ndoshta dhe jo vetëm ne shqiptarët, jemi shumë falenderues Francës, sepse është edhe një streh e madhe e artistëve, jo vetëm nga gjithë bota, por dhe të artistëve shqiptar. Dhe po të kthehemi pak pas në kohë, ne shqiptarët e kemi njohur në fakt Francën edhe në periudhën më të zymt të izolimit total, edhe pse nuk e preknim fizikisht atë. Dhe kjo ka qenë jo vetëm sepse kemi pasur një lice francez në fillim të shekullit të 20, por edhe një qytet si Korça që quhej dhe vazhdon të quhet Parisi i vogël, edhe kjo jo falat vetëm letërsisë dhe përkthimit.
Kur lëvizja e shqiptarëve ishte ndaluar, Shqipëria ishte vërtet një ishull i izoluar në Evropë, por ne kemi vizituar Francën e bukur, e kemi njohur nga afër në veprat e Hugos, të Balzacut, Flaubertit, që këtë vit në fakt shikoj që shënon edhe 200 vjetorin e lindjes. Dhe vërtet më pas, kur kemi arritur ta prekim fizikisht, realisht Francën, Parisin, e kemi kuptuar edhe akoma më tepër edhe ndoshta jemi ndjerë edhe ne si personazhe të atyre librave që ecnin në rrugicat e atij qyteti, që për ne ishin rrugicat e lexuara nëpër libra. Dhe vazhdimi i frymës franceze dhe në vitet në vijim, edhe në Brezin e Ri, që ka udhëtuar në Francë, që ka ndërtuar jetën të ardhmen familja në Francë, për ne është kthyer në një tjetër ur komunikimi që fatkeqësisht, siç thash, në këtë periudhë ka vazhduar të ekzistojë vetëm në hapësirat virtuale. Ajo që e bën, them unë, më të bukur këtë periudhë, këtë është pikërisht fryma e bashkëpunimit, që nuk ka rreshtur asnjëherë. Unë kam parë që në ditët e para të marrjes së detyrës time si ministre ka qenë një nga partnerët e parë që ka komunikuar për të bashkëbiseduar dhe për të gjetur sa më shumë aktivitete dhe mënyra bashkëpunimi midis dy vendeve, dhe për këtë ju jam vërtet falendërues. Unë jam mirënjohëse për këtë panel, për të gjithë personat prezent këtu, që jam e bindur jemi të pakët në numër në krahasim me të gjithë aktorët kyç që ka ky bashkëpunim, por jam falenderuese për prezencën tuaj dhe jam e bindur që kjo është thjesht një takim i parë, një prekje e parë virtuale që do vazhdoj të hapet në të gjithë rrethat e tjerë të nevojshëm shumë për të mbajtur shpirtin gjallë dhe bashkëpunimin gjithmonë të frytshëm. Kështu që ju falenderit edhe ju shtrëngoj dorën nga larg virtualisht. Faleminderit zonja Margariti. Kam nderin që t'ja jap fjalën ambasadores së Francës në Shqipëri, zonjës Elisabeth Barsac. Merci beaucoup, merci Madame la Ministre, merci Madame Barzouli. Je suis très très heureuse de pouvoir ouvrir avec vous ce printemps de la francophonie 2021, même si c'est de manière virtuelle. Bon, on se voit dans des petits écrans. Voilà, ça, on est tous soumis à ça. L'Albanie est membre de l'Organisation internationale de la francophonie depuis 1999 et c'est grâce au Centre national qu'on a cette activité qui vient aujourd'hui commencer avec cette activité extrêmement centrée sur les livres, puisque ce sont les lettres d'expression francophones en albanais que nous marquons aujourd'hui. Et ça, c'est très important. On a une très, très, très belle programmation. C'est un choix de nos partenaires albanais, je tiens à le dire. Hein. C'est là qu'on voit que l'Albanie devient un pays francophone adulte. Ce n'est pas la France qui dit il faut faire ça, ou un autre pays francophone, c'est l'Albanie qui dit. Voilà, on va travailler là-dessus. Et ça me paraît quelque chose de très, très important. C'est le résultat, bien sûr, d'une longue coopération. Ça fait 30 ans qu'on travaille ensemble sur ces sujets de francophonie. Et je voudrais encore saluer le Centre national du livre et de la lecture, essentiel dans ces temps de pandémie. Il faut quand même le dire, on ouvre un livre, on s'échappe. Et ça, je trouve ça merveilleux. Voilà, alors, tout ce qui a été préparé aujourd'hui, je dirais, c'est un peu une cuisine, hein. Il faut bien le voir. Alors, on a plusieurs marmitons, on a plusieurs gâteaux sauces. Et pardonnez-moi, on a une belle équipe en cuisine, 9 ambassades ensemble, 15 partenaires albanais, 15. Et puis un coordinateur qui est l'Alliance française.
Et alors, on a mélangé tous les ingrédients. Alors, ça va du cinéma au débat d'idées, on passe par le théâtre et on a des activités pour les jeunes et les étudiants. Donc, je voulais souligner tout ce travail et puis dire que, encore une fois, que c'est le fruit d'un travail des Albanais, bien sûr en liaison avec les autres pays francophones qui sont présents dans ce pays de la francophonie. Je vous remercie. Faleminderit zonja ambasadore, kam nderin t'ja jap fjalën ambasadorit të Zvicrës në Tiranë, zotit Adrian Metri. Madame la ministre, Madame la directrice, Madame l'ambassadeur de France, chers collègues et partenaires de la promotion de la langue française, avec près de 2 millions d'habitants parlant le français, la Suisse est membre de plein droit de l'Organisation internationale de la francophonie depuis 1996. La francophonie est un espace de coopération multilatérale extraordinaire entre les pays et les gouvernements qui en sont membres. La coopération repose sur des valeurs universelles et sur des intérêts communs, parmi lesquels figure aussi la pluralité linguistique et culturelle. La Suisse est un bel exemple de la pluralité linguistique et culturelle. Le répertoire linguistique de la population est particulièrement étendu. Le capital de connaissances linguistiques représente un atout pour l'individu et une source de richesse pour un pays. Cela me fait très plaisir que la tradition de collaboration avec l'ambassade de France et les institutions albanaises dans le cadre du printemps de la francophonie continue cette année aussi. L'année dernière, nous avons pu contribuer dans le Congrès international de l'archéologie. Malgré la crise pandémique, cette collaboration archéologique a même continué entre-temps. Cette année, je suis heureux de la participation de l'ambassade avec la projection en ligne d'un film qui s'appelle « Bienvenue en Suisse », ainsi qu'avec la collaboration de l'École polytechnique fédérale de Lausanne avec l'Alliance française et l'Université Polis pour le concours international d'urbanisme. Je souhaite à nous toutes et tous un bon printemps francophone. Merci beaucoup. Faleminderit zoti Metrë, në fakt Universiteti i Tiranës përmes departamentit të gjuhëve të huaja ka një rol të rëndësishëm në formimin e një brezi të tërë shqipërushis, ata që sjellin në gjuhën shqipe dhe kanë sjellë thelbin dhe të bukurën e kulturës franceze. Ne sot këtu kemi zëvendëse rektore në Universitetin të Tiranës, zonjën Esmeralda Cordima, të cilës i jap fjalën për të folur më tej. Bonjour, merci pour m'avoir invité ici aujourd'hui dans cette activité très importante pour l'ouverture donc du printemps de la francophonie. Je suis ravie d'y participer. Alors, je voudrais dire quelque chose sur la littérature française en albanais et son impact dans mon développement intellectuel. La littérature française est l'une des littératures les plus traduites de la langue albanaise. La littérature française était une littérature très populaire dans la période antérieure à 1944 et cela se remarque également dans la grande fréquence des traductions dans les périodiques de l'époque et dans les livres spéciaux. La poésie, la prose poétique, la courte prose, les romans, etc. seront traduits dans cette époque. En ce moment, nous trouverons de nombreuses traductions d'écrivains romantiques français. Des écrivains réalistes seront traduits aussi, mais dans les périodiques, nous trouverons également de nombreuses traductions de la prose poétique de Baudelaire. La littérature française a été beaucoup traduite dans la période de 1944-1990, mais dans cette période seront traduits des écrivains de l'école romantique et principalement des écrivains de l'école réaliste.
Hugo sera traduit, mais aussi Balzac, Stendhal, Maupassant, Zola, etc. Certains intellectuels albanais ayant étudié en France traduiront certains de chefs-d'œuvre de la littérature française. Moi et beaucoup d'autres comme moi, nous sommes tombés amoureux de la France, de la culture française en lisant les œuvres d'écrivains classiques. En lisant des romans comme Les Misérables, j'ai fait la connaissance du grand écrivain de génie Victor Hugo, mais aussi de la France de la première moitié du 19e siècle, avec des révolutions, des barricades. En lisant Victor Hugo, j'ai vu comme il a réinventé le roman en dilatant les formes traditionnelles du genre romanesque pour y amalgamer la philosophie, l'histoire, la poésie, l'épopée. En lisant les romans Le Rouge et le Noir et La Chartreuse de Parme de Stendhal, ainsi que Eugénie Grandet et Père Goriot de Balzac, j'ai connu la vie de l'aristocratie parisienne. J'ai rêvé les bals parisiens, j'ai imaginé les robes des madames françaises. À travers les romans de Zola, j'ai appris à connaître la vie et les conflits politiques, comme cela fonctionnait dans un lieu qui m'était inconnu. La littérature du XXe siècle a été interdite et non traduite pendant cette période. Nous avons donc dû les attendre après les années 90. Ces œuvres d'écrivains classiques français, qui sont aussi des chefs-d'œuvre de la littérature mondiale, ont éclairé mon monde, ont suscité en moi et en ma génération une grande curiosité de lire encore plus de littérature française. Mais pas seulement. Ces livres m'ont fait de tomber amoureuse de la culture, de la civilisation, de l'art de vivre, de l'architecture française, ce qui se reflétait dans les pages des romans traduits à l'époque. L'amour pour cette littérature stimulera également mon amour pour connaître la langue française en profondeur. Je rêvais de lire ces écrivains dans l'original, de parler de la langue des personnages de ces œuvres. Le besoin de lire une littérature pour connaître une culture pousse à une connaissance approfondie de la langue. Après les années 90, nous aurons une grande vague de traductions de toutes les langues du monde, mais nous aurons également de nombreuses traductions de la littérature française qui n'étaient pas traduites auparavant, écrivains considérés comme interdits. Les représentants de la littérature moderniste seront magistralement traduits comme Camus, Proust, mais aussi de nombreux écrivains de littérature contemporaine tels que Duras, Houellebecq. L'échelle littéraire française sera largement considérée comme un modèle littéraire et elle influencera la formation littéraire de nombreuses générations et de différents écrivains albanais. Lorsque nous parlons de la relation entre deux langues, la traduction revêt une valeur considérable. La littérature albanaise est connue en France grâce à des livres publiés en deux langues ainsi qu'à des livres traduits en français. C'est la traduction qui évite à la littérature d'un pays son isolement. La littérature française peut être considérée comme l'une des plus influentes dans la tradition de la littérature et de la culture albanaise, non seulement avant les années 90, mais aussi après ces années. La traduction et la publication d'Ismail Kadare en France seraient accompagnées de la reconnaissance de notre grand écrivain dans le monde entier. La traduction de Kadare serait suivie de la traduction et de la publication en français d'autres écrivains albanais. Des œuvres d'écrivains albanais bien connus tels que Fatos Kongoli, Dritro Agori, etc. seront publiées. Certes, après les années 90, le nombre d'écrivains albanais qui seront traduits en français augmentera. Besnik Mustafa, Louarama, Bashkim Sheu, Miramexi, etc. seront publiés. Un phénomène à distinguer est le bilinguisme des auteurs comme potentiel artistique et de vie, ainsi que comme moyen d'affirmation plus rapide. Bessa Miftiou écrira et publiera en français. La communication est devenue beaucoup plus simple et l'utilisation du bilinguisme est un outil qui nous conduit aux littératures comme phénomène universel. Je dois vous raconter le fait qu'après les années 90, j'ai ressenti le désir de faire la relecture des grands classiques et j'ai remarqué que j'analysais et je réfléchissais différemment sur ces œuvres littéraires et leurs messages. Le contexte socio-économique d'Albanie d'avant les années 90 influencé dans l'optique de cette analyse. En reliant ces livres grâce à la traduction de nos excellents traducteurs, mon cher professeur Ilya Langou, professeur Nanda Vafi, professeur Saverina Pacho, professeur Edmond Toupia, etc., nous mettons nos pas dans les pas de ceux qui nous ont précédés. Nous pouvons les atteindre, les rencontrer, les comprendre. Et en faisant ce chemin, nous partons aussi à la rencontre des racines d'une autre société, d'une autre pensée. Remettre ainsi les choses en perspective me semble un excellent moyen de faire le point pour savoir où nous en sommes aujourd'hui. Merci beaucoup.
Faleminderit zonja Krodhima. Në fakt, komunikimi mes kulturave është shumë i rëndësishëm, ashtu si letërsia franceze, një tjetër letërsi e cila ka dominuar gjithmonë edhe në kulturën shqiptare është ajo greke. Kam nderin të jap fjalën ambasadores greke Sofia Filipidou. Zonja ambasadore Filipidou, fjala është për ju. Bonjour. J'ai eu du mal à me connecter aujourd'hui, ce matin. Bon, Madame la ministre, Madame la directrice, chers collègues, messieurs et mesdames, je suis particulièrement heureuse de participer pour la deuxième fois déjà aux événements du printemps de la francophonie en Albanie. Et je suis également très heureuse parce que ce mois de la francophonie, cette année, coïncide avec la célébration de 200 ans de la révolution grecque, révolution qui a conduit la Grèce et ensuite cette région du monde vers le chemin de la liberté et de l'indépendance. Alors, la Grèce est un pays faisant partie de l'organisation internationale de la francophonie. En plus, la langue et la culture française ont toujours tenu une place très importante dans le cœur de la Grèce et dans celui des Grecs. Cette année, l'ambassade de Grèce en Albanie a le plaisir de participer aux événements de la francophonie avec la projection le 5 mars, demain, du film La Cerisée, réalisé par Michalis Kakoyannis, basé sur le chef-d'œuvre d'Anton Tchekhov. J'aimerais également ajouter que la francophonie, c'est aussi travailler ensemble avec la jeunesse pour bâtir l'avenir. Alors, le Centre grec du développement des affaires et de la culture, ainsi que le Centre du design urbain de Thessalonique, en partenariat avec l'Alliance française ici en Albanie et l'Université Polis de Tirana, participent au concours de jeunes sur l'urbanisme. Sur ce, je voudrais vous souhaiter un très bon démarrage aux festivités et beaucoup de succès dans l'organisation de celle-ci. Merci beaucoup. Faleminderit zonja ambasadore, do doja t'ja jepja fjalën profesori Ilia Lëngut, I cili ka sjell një korpus të tërë autorësh nga kjo letërsi në gjuhën shqipe, por përtej kësaj ka dhe një rol në formimin e atyre shqipëruesve, të cilët kanë sjell letërsinë franceze në gjuhën shqipe. Profesor Lëngu, fjala është për ju. Merci beaucoup. Je voudrais dire d'abord que c'est un honneur pour moi de participer aujourd'hui à cette réunion pour lancer les journées de la francophonie que je représente depuis très longtemps, moi aussi en Albanie, puisque depuis les années 60, quand j'étais la jeune génération des francophones en Albanie, après avoir reçu une formation complète en France, c'était une chance à l'époque. J'ai enseigné la littérature française pendant plus de 40 ans, dans une période où, à côté des auteurs qui étaient vus et analysés, disons, de façon plus correcte, il y avait aussi d'autres auteurs du XXe siècle surtout, qui étaient jugés à partir de critères idéologiques et politiques. Et donc, ce qui a été mal fait, une fois que la société albanaise est devenue une société pluraliste, j'ai essayé de corriger, disons, et de mettre à leur place de grands écrivains, et c'était aussi en quelque sorte une obligation pour moi parce que j'étais professeur de littérature française à la fois à la période moniste et à la période pluraliste. Je pense que les programmes
universitaires ont été nettement améliorés à partir des années 90, à la fois à la faculté des langues étrangères et aussi à la faculté de philologie, bien entendu. Depuis, j'ai pensé que je pouvais contribuer aussi dans le domaine de la traduction et notamment des auteurs qui non seulement n'étaient pas traduits, mais on les avait plus ou moins dénigrés. Je pense par exemple à Camus, entre autres, et à Aragon. J'ai essayé de réparer dans la mesure du possible, parce qu'il n'y a pas que moi qui traduis de la littérature française, il y a d'autres, heureusement, collègues qui ont traduit d'autres auteurs. Voilà, je vois ma collègue Diana Tchouli qui a traduit Jean-Paul Sartre, entre autres. Camus a été pour moi un des auteurs, disons, que j'ai le plus traduit. Entre autres, c'est L'homme révolté et les justes. Et donc, je ne vais pas prendre trop de temps, bien entendu, pour continuer. De toute façon, j'essaye encore, puisque je pense avoir encore un peu de temps devant moi, pour traduire de la littérature française et francophone aussi, puisqu'un de mes projets est aussi Philippe Jacotet. Et je profite de l'occasion pour rendre hommage pour rappeler la perte de ce grand poète suisse francophone. Et un de mes projets sera aussi Philippe Jacotet, à côté de Camus, que je continue de traduire. Voilà, je vous remercie de m'avoir donné la parole et de parler de la littérature française. Faleminderit, profesor Lëngu. Do doja t'ja jepja fjalën ish ambasadorit, shkrimtarit, zotit Yllieta Liçka. Siç duket, zotja Liçka mund të ketë lëvizur pak, atëre po e kaloj fjalën tek zonja Diana Tchouli, shkrimtare, njohëse dhe një kontribuese e letërsisë dhe kulturës franceze në Shqip. Faleminderit zonja drejtoresh, e nderuar zonja ministre, e nderuar zonja ambasadore e Francës, e nderuar zonja ambasadore e Greqisë dhe e nderuar zoti ambasador i Zvicrës, të nderuar panelist. Së pari ju falenderoj për ftesën për të marrë pjesë në këtë ditë të shënuar të frankofonisë, që na kujton gjithnjë kontributin e madh që pranvera e frankofonisë ka dhënë në Shqipëri me aktivitetet e saj të shumta prej disa dekada, prej një kohe shumë të gjatë. Unë i përkas atij brezi, i cili ndoshta e ka kaluar adoleshencën dhe rininë e tij të lidhur në mënyrë shumë të ngushtë me gjuhën dhe letërsinë franceze, sepse ishin dhe vetë rrethanat. Ajo ka ndikuar në një mënyrë vendimtare për formimin e botkuptimit tonë, veçanërisht në formimin kulturor, po ashtu dhe në konceptet e lirisë, në një kohë kur ishte tejet e nevojshme kjo dritë, kjo dritare për ne. Do të thoshja se qenia ime si shkrimtare dhe e marr këtë shembull jo për ndonjë arritjen time personale, por si tipike për një shumicë të madhe shqiptarësh që u rritën njësoj si unë, besoj se zanafillat e frymëzimeve të pare i ka marrë prej Jules Vernit dhe Alexandre Dumas, libra që i lexonim e i përpinim që fëmijë, më vonë me të shkrimtarëve që u përmendën këtu, Molierit, Hugoit, Balzacut, Rousseaus, George Sandit, Maupassant, Baudelaire dhe shumë të tjerë. Ata ishin mësuesit e mi të parë të letërsisë. Ata më zgjeruan fantazinë dhe dëshirën për të zbuluar jo vetëm botën e madhe, por dhe atë të brendshme, për të nisur më vonë diskutimet dhe dyshimet tona mbi atë që dikur shkruan dhe Jean-Jacques Rousseau se popujt që mësohen me diktatorin nuk janë më të zotët pastaj të shlirohen prej tij.
për të kaluar më vonë në thellësinë e veprave të Proustit, të Sartit dhe të Camus, dhe unë I veçoj këta autor sepse në vitet e universitetit kanë patur një rol mjaft të rëndësishëm në vitet 70 sidomos, se ne I lexonim fshehurazi këta të fundit, nga që në atë periudhë ata u futën me një vendim, me një ligjin e famshëm të rezervatit, u kaluan në rezervat që të mos përktheheshin dhe të mos lexoheshin, por si në çdo rast të mollës së ndaluar, për ne ata ishin llampa jone e Aladinit për të ndriçuar mendjen. Më kujtohet se në fakultetin tonë të filologjisë, ku ishin dega e letërsisë dhe ato të gjuhëve të huaja, vlonin mes nesh diskutimet për idetë e lirisë të shprehura në veprën e Sartit, për përsjatjen e tij që na vinte në mendime se njeriu me gërm të madhe është ai më I liri, I vetmi që mund të konceptojë një demokraci egalitare, për absurdin e Camus, për konceptin e tij të individualizmit dhe të lirisë, për idetë e tij mbi artin dhe gjithashtu mbi idenë e tij europiane që për Federatën Europiane dhe gjithë konceptin e tij europianist që në atë kohë në Shqipëri asnjë mendej. Mendoj se mjaft prej nesh që sapo kishin nisur të botonim, u përmend këtu të gjitha këto rryma, këto koncepte dhe ide, sidomos në vitet 80 dhe pas gjysmës së viteve 80, ndikuan shumë me gjithë represionin e rëndë të censurës dhe të regjimit. Nuk e përfituroja dot në atë kohë, kur për fat punova dhe në revistën Le Lettres Albanese, që përkthehente në frëngjisht ishte organi I lidhjes shkrimtarëve, përkthehente në frëngjisht veprat e autorëve shqiptar dhe që një hapje që Franca I bëri letërsisë shqipe dhe në ato kushte aq të vështira. Dhe nuk e përfituroja megjithatë në ato kohra, se do disa dekada më vonë, siç e përmendi dhe profesor Ilia Lëngu, unë do të përktheja veprat e Sartrit apo të autorëve të tjerë më vonë të famshëm të francezë. Dhe së fundmi sapo ka mbaruar se përkthyri Pierre Lemetrin që fitoi çmimin konkurs. Por do doja të përmendja që në këtë punë shumë vjeçare që ne që kemi përkthyer veprat e autorëve francezë në këto 30 vjet, do doja të veçoja autoren Simone de Beauvoir për një arsye të veçantë, sepse të cilës gjithashtu I kanë përkthyer 2 vepra, por për vlerën që nuk e kam përkthyer unë të veprës së saj Le deuxième sexe, që ajo I dha një forcë shumë të madhe lëvizjes së gruas shqiptare në një ridimensionim të koncepteve të barazisë gjinore. Vepra e saj e njohu këtë lëvizjen tonë me një frymë të re të çështjes feministe. Duke analizuar gjërë në thellësi paradigmën egalité différence, ne filluam të mësonim prej saj koncepte se qytetari jo gjithnjë do të thotë barazi, dhe të tjera. Dhe për ne gratë që u përfshim në lëvizjen e barazisë gjinore që në vitet 90, slogani I saj I famshëm, on ne n'est pas femme, on le devient, nuk lindesh grua, por grua bëhesh, ai slogan u bë mbarkombëtar, e kemi analizuar dhe diskutuar në të gjithë Shqipërinë kudo që shkonim. Kështu që ne ajo na ndihmoi që të krijonim një lëvizje tepër të artikuluar, të pavarur dhe të ngjashme me ato europiane perëndimore. Duke përmbyllur, do doja të, dhe për të mos e zgjatur më, do doja të rikthesha përsëri tek koncepti I frankofonisë, tek thelbi I saj I diversitetit kulturor në këtë botë të globalizuar, për rolin që ka dhënë frankofonia në adaptimin, përpunimin dhe adaptimin e deklaratës universale të diversitetit kulturor, që në vitin 2001 të konventës mbi nxitjen dhe mbrojtjen e diversitetit dhe ekspresionit kulturor të vitit 2005, dhe për mbrojtjen që frankofonia jep vlerave universale në këtë botë ku dhe duke e pasuruar me diversitetin, me konceptin e diversitetit kulturor. Ju falenderoj shumë që më bët pjesëtare të këtij paneli dhe uroj që në gjithë aktivitetet e pranverës frankofonisë të jenë sa më të suksesshëm. Faleminderit zonja Çuli, do doja t'ja jepja fjalën përkthysit botuesit zotit Thoma Jança. Mirëdita dhe faleminderit për ftesën. Unë nuk do të përsëris fjalët që mbajti ambasadorja Francës, ambasadori I Zvicrës, parafolësit, profesori Ilia Lëngu, zonja ministre, përkthysja dhe shkrimtarja Diana Çuli, po I përmend gjithë Alda, juve gjithashtu, po I përmend gjithë për të krijuar një kuadër të problemeve që dalin sot
në marrëdhëniet midis kulturës franceze dhe Shqipërisë. Ne jemi të gjithë të ndikuar apo të formuar me kulturën e madhe franceze, nuk diskutohet, por në ditët e sotme na dalin detyra të tjera shumë të rëndësishme për të shtruar përballë sfidave që na vinë. Unë jam fokusuar kohët e fundit në botimet e letërsisë shqiptare dhe të huaj. Jam një botues i ri, mendoj se të futesh në të fusë në Shqipëri nuk është e lehtë, por kam pikësynime pak të veçanta në krahasim me botuesit e tjerë. Ne do të donim që nuk është në formë kritike, por është në formë problemi që ja shtrojmë edhe institucioneve përfaqësuese të shteteve si Franca dhe Zvicra frankofone, edhe institucioneve shqiptare të intensifikohet më tepër përkthimi ose marrëdhëniet midis kulturave, nëpërmjet aktiviteteve apo nëpërmjet sipërmarrjeve konkrete, përkthimi i letërsisë franceze moderne në Shqipëri, sepse jemi në zhvillim shumë të madh të përkthimeve të klasike, por kemi mbetur mbrapa në përkthimet moderne. Diana, profesor Ilia, kam bërë shumë në këtë fushë, por duhet të vazhdojmë, sepse letërsia franceze është një nga 4 letërsitë e mëdha të botës. Ajo që duhet të synoj më tepër është përkthimi i letërsisë shqiptare klasike dhe moderne në gjuhët e huaja. Në këtë rast flasim për gjuhën frange. Duke bërë këtë, ne bëjmë të njohur Shqipërinë në botën e frankofonisë, autorët tanë edhe vlerat që ajo sjell. Si botues, unë kam nisur këtë praktik me letërsinë shqiptare në italisht, edhe këtë vit ne kemi gati 10 tituj që do botohen në Itali. Të njëjtën që dua të bëj edhe me gjuhën frange, duke seleksionuar përkthyes nga shqipja në frëngjisht edhe autor. Besoj se do të kemi në vazhdim bashkëpunimin e autorëve, përkthyesve të ndryshëm që ta rinisim këtë, le të themi, diçka të re, domethënë marrëdhënie. Do ishte mirë edhe për kulturën shqiptare, për letërsinë shqiptare në gjuhën frange. Kjo është sfida ime si botues. Edhe ta vazhdojmë me aktivitetet, marrim pjesë në aktivitetet e frankofonisë, është festë për gjithë ne të adhuruesit e saj. Ola një sfidë të vogël, por është e vlefshme për të vazhduar më tej marrëdhënien. Çdo ide e cila i shërben, mendoj, përsosjes së komunikimit mes dy kulturave dhe qëllimit të përbashkët është e mirëpritur, aq më tepër kur na vjen ide nga botues të cilët duan të botojnë lëndë literaturë shqipe në gjuhën franceze dhe anasjelltas, kështu që është shumë e mirëpritur ndërhyrja juaj. Do doja t'ja jepja fjalën nëse është i dukshëm edhe është shfaqur në linjë, ish ambasadorit, shkrimtarit i përkthyer me disa libra në gjuhën dhe në tregun e librit francez, zoti Juliet Aliçka. Juliet? Shoh që ka një problem, atëherë po e kaloj fjalën tek poetja, studiusja Mimoza Ahmeti. Mirëdita të gjithëve, Alda, nuk e di, a dëgjohem? Dëgjohem shumë mirë. Po, jam shumë e lumtur që marr pjesë në këtë aktivitet frankofonisë. Quhet frankofoni, po frankofonia në vetvete për mua është një koncept me një pluralitet shumë të madh versionesh, të cilat nuk e di se si do të qëndronin përballë njëra tjetrës, po të ishin të gjitha gjallë. Ato janë gjallë nëpërmjet nesh, të gjitha këto versione. Dhe mund të them se tek unë ka pasur një lulëzim shpirtëror prej 5-6 vitesh në mënyrë intensive që kurse arrita të flas dhe të përkthej lirshëm nga frëngjishtja. Po flas shqip, jo sepse nuk mund të flas frëngjisht, po sepse kam disa gjëra shumë të holla subtile për të nënvizuar duke përfituar nga ky aktivitet.
Së pari le të prezantoj disa detaje rreth vetes. Jam poete shumë e njohur brenda dhe jashtë Shqipërisë, kam fituar çmimin Sanremo në festivalin e parë të poezisë në Itali, Festivali Internacional ky në vitin 1998. Në vitin 2017 pata kënaqësinë të mbaroj postdoktoraton në Sigmund Freud University të Parisit dhe kam qenë studentja e parë në këtë universitet privat që mbaroi postdoktoraton e parë. Kënaqësia tjetër ishte se po nga ky universitet kam qenë një nga studentët e ekselencës, dega e cilit është në Vjenë, pra kam mbaruar ekselencë. Duke qenë një zhbiriluese shumë e hollë e koncepteve dhe interpretimeve, ajo çka unë dalloj ekskluzive për kulturën franceze dhe këtu fus çdo francez që është pak a shumë i bërë, i ndërtuar për kësaj kulture, është përqasja. Mënyra se si përqasen botës është jashtëzakonisht speciale, është jashtëzakonisht unike. Është një mënyrë që zakonisht fillon me politesë, me dyshim, asnjëherë nga kënaqësia dhe asnjëherë nga uria për të emetuar ide të cilat do të jenë ato që do të dominojnë sferat universale njerëzore. Në këtë pikë unë e dashuroj Francën dhe francezin sepse ai është gjithmonë dyshues. Duke qenë se është i tillë, nuk mund të them se gjithmonë ajo çka prodhon një kulturë ndaj kulturave të tjera ose dhe ndaj kulturës vet ka gjithmonë efektin pozitiv. Mund të them që është një kulturë shumë kontroverse dhe është një kulturë antinomike dhe është një kulturë që prodhon degëzime të tilla brenda saj, të cilat gjithmonë të befasojnë dhe të emancipojnë në mënyra diverse. Për shembull, për shumë vite koncepti i lirisë ka qenë një koncept bazë që udhëhiqte jetën time, ndërsa tani si shkrimtare dhe si njeri dhe si grua kam një dyshim shumë të madh për këtë koncept. Kështu që dua apo s'dua jam futur në autor të para revolucionit francez, sepse s'dua të përsëris opinionet mbi ata të tjerët që u fol këtu. Në autor për shembull si Man de Biran, i cili në kohën e revolucionit francez ishte tërësisht jo interesuar për revolucionin, po ishte interesuar për subjektin e brendshëm njerëzor, për atë që quhet moi. Qu'est-ce que c'est cette moi que je porte? Çfarë është kjo mua që unë mbaj? Një tjetër interesant shumë skandaloz i para revolucionit francez dhe i njohërshëm me të Helvetius është një personazh i cili vë në dyshim të gjithë ato hierarki që është krijuar midis kulturave, duke thënë se nuk ka, mos keni frikë nga kulturat që mund t'ju vinë dhe t'ju dominojnë, sepse në thellësitë e tyre ju do të gjeni gjithmonë thesare të cilat janë mbuluar nga shtresat të reja kulturore. Kështu që unë me Francën kam një lidhje shumë speciale që është zhvillimi i intrinsikut tim dhe bërja një njeri gjithmonë më i butë, më i pranueshëm, më me bon sens se sa kam qenë, më skeptik në mënyrën pozitive të kësaj fjale. Për mua, kultura franceze ka një diskriminim pozitiv. Çfarë është një diskriminim pozitiv? Një diskriminim pozitiv është një kërkesë shumë e lartë për të thënë që ti ke bërë diçka, ti ke gjetur diçka dhe ti ke një vlerë e cila vlen për të tjerë. Dhe kjo nuk është se kjo kërkon ndonjë revolucion ose punë të pamundur. Kjo kërkon një përqasje ku ti ta pranosh tjetrin. Një akademist i kohëve të fundit shumë interesant, i cili ska akademist që se pranoj as Akademia Franceze, prandaj po them që Franca është një kulturë shumë prolikse dhe është një kulturë me shumë kultura brenda kulturës.
Këtë Muza ka një problem me mikrofonin. Jo, s'kam gjë, po tani kisha një telefon. Tani e në rregull, po. Vetëm po. Po mbaroj. Jacques Derrida, po prap një autor francez i cili ndërtoi teorinë e dekonstruksionit në mënyrën më interesante që njeriu ndërton duke prishur. Ndërtoi teorinë e friendshipit. O shok, nuk ka shok, thoshte. Dhe ai që i pari që foli për hapjen e kulturës ndaj kulturave të tjera dhe për dëmin që njëkohësisht na ka sjell të qenit të tatuar thellësisht nga kultura greke. Dhe do flas dhe për një filozof tjetër kontemporan që e dashuroj, François Julien, i cili, ashtu si kurse unë eci në gjuhën frënge, ai ka filluar të eci në kulturën e vjetër kineze dhe i quan veten shinolog. Dhe thot që gjithë kultura perëndimore është një kulturë projeksioni, ndërsa kultura kineze është një kulturë menaxhimi resursesh. Dhe shikoj se si krijohet një diskurs shumë i fuqishëm brenda kulturës franceze për të hedhur një urë me kulturën kineze dhe për të hapur një shtek të ri në gjithë perceptimin në global të esencës së qenjes dhe kohës. Dua diçka atëherë të flas për kulturën shqiptare dhe nevojat e saj në lidhje me kulturën franceze, për të cilat ndoshta ambasadorët nuk janë shumë në dieni. Çështja e lirisë, për të cilën unë kam dyshimet e mia dhe për të cilat sapo u shpreha, solli në Shqipëri një zhvillim me rryptyra të fuqishme mbas vitit 1944. Rryptyra që nuk ishin produkt për aqarje, ndërprerje, që nuk ishin vetëm produkt i shoqërisë shqiptare, po ishin produkt i një raporti global të pas luftës së dytë botërore, që quhet dhe lufta e ftohtë, dhe që solli dëme shumë të mëdha në mënyrën se si u menaxhua dhe u aranxhua trashëgimia po dhe kultura që lindi. Atëherë që t'i bie shkurt, duhet ju them se kemi disa kultura të pazbuluara brenda kulturës shqiptare, të cilat nuk janë përkthyer në Francë dhe gjetk, ose janë përkthyer në një mënyrë jashtëzakonisht të pamatshme, të vogël. E para, dhe do t'i bie shkurt, është kultura e atyre që u quajtën filopushtues ose kolaboracionist. Të gjithë ta ishin kryesisht njerëz siç është Mitat Bejfrashri, apo siç është Fishta, siç është Komica, të gjithë të përgatitur me kulturën evropiane, po ligjet e formës e solën në atë mënyrë që pikërisht ata që ishin prezantuesit më të mëdhenj të kulturës evropiane të ngelen edhe sot e kësaj dite në hije. Në këtë pjesë edhe unë vetë nuk jam tërësisht e informuar, duhen ekspertë të cilët janë në letërsinë shqipe, si Aurel Plasari, Ermir Nika dhe autorë të tjerë, të cilët i njohin zonat e mbuluara të kësaj letërsie që quhet ndryshe e atyre që kolaboracionuan e tjerë me pushtuesin, ose ishin pjesëtar të klerit, që edhe ky ishte një kolaboracion me klerin e huaj, se Shqipëria çuditërisht për arsye politike ishte i pari vend ateist në botë. Dhe besoj se një nga bazat e ateizmit është Franca. Dhe besoj se megjithëse Franca prodhoi ateizëm dhe racionalizëm, nuk ka libër më të bukur në botë se sa libri i Paskalit për shpirtin, letfrik, dhe më erotik, megjithëse i kushtohet Zotit. Le të dalim te një kategori e dytë e letërsisë shqipe, që është kategoria e disidencës, që edhe sot e kësaj dite nuk pranohet që ka disidencë në Shqipëri, po është e pamundur që të mos kishte, sepse është një nga vendet më të terrorizuara nga terrorizmi komunist, komunizmi vetë një produkt ideologjik evropian. Prandaj me të drejtë François Julien thekson se kultura e perëndimit është dhe kulturë e projeksionit, dhe se projeksioni në pikat ekstreme të tij sigurisht vjen terrorizëm. Atëherë le të dalë dhe tek pika e fundit, përveç Ismail Kadares, që është një shkrimtar nacional shumë i fuqishëm, për arsye se ai prezantoi atë çka u ndërtua, sigurisht jo pik për pik, po me disa diskurse që kanë vlerat e tyre,
Unë mund t'ju them që kemi plot shkrimtar këtu në Shqipëri ku përfshi dhe veten, që më janë botuar vetëm 2 vepra në Francë dhe për të cilat nuk flitet shumë. Kemi poet të jashtëzakonshëm si Ervin Atibi, si Rudian Zekthi e plot të tjerë, të cilët duhet zbuluar kulturën franceze, sepse të jesh në një efekt të një kulture, duhet të kesh parametrat e asaj kulture, po dhe ajo kulturë që të zhvilloj veten duhet pranoj kulturat e tjera. Kultura franceze është një kulturë pranuese dhe me një shok francez jo më larg se sot pata një përfundim ideal. Tha, mund të zhduket, është në zhdukje kultura franceze. Kultura franceze është në dispersion, në shpërndarje, i thash. Ajo ka potencialin e shpërndarjes dhe nuk ka fatkeqësinë e disa kulturave të cilat mund të kenë pas fatkeqësinë e zhdukjes, por që kanë potencial, ndoshta dhe rikthimi. Kultura franceze ka një fuqi shumë të madhe digestive, agreguese dhe disperse. Dhe unë e falenderoj këtë gjuhë që më dha jetë, sepse unë po vdisja në gjuhë, megjithëse flisja shumë mirë shqipen dhe anglishten. Ju faleminderit për dëgjimin. Faleminderit zonja Ahmeti. E vlerësojmë shumë gjithë kumtesën tepër me potencial që mbajtë. Do doja t'ja jepja fjalën ish ambasadorit, shkrimtarit edhe ai përkthyer në këtë gjuhë, që është zotit Yllie Taliçka, dhe ju kërkoj ndjesë ne duhet t'i japim leje ministres së kulturës zonjës Elva Margariti, pasi duhet të jetë në një tjetër angazhim vetëm në pak minuta. Zonja Margariti, të falenderoj për pjesëmarrjen. Faleminderit juve, shumë ndjesë për mos qëndrimin më gjatë për fakt të agendës. Ju falenderoj të gjithë dhe suksese. Faleminderit. Atëherë zoti Aliçka, fjala është për ju. Faleminderit dhe një herë, ndjes për problemin teknik, kam përshtypjen mua s'm ka ikur ndonjëherë, më shndërprer ndonjëherë interneti, sapo mora fjalën më ndërprer. Kam përshtypjen sikur ma bën enkas agjencia që më ashtu. Unë 2 fjalë desha të them, që secili prezantoi veten. Në kulturën franceze ose në letërsinë franceze themi jam një produkt bio. E them bio sepse unë vetë kam studiuar shkencat e natyrës dhe kur kam qenë në fshati izoluar në 10 vjet në malet e rrethit Matit, dëgjonja për fat atëherë ishin në modë këto radiostacionet e ndaluara dhe ka qenë Radio Luxemburgu, Monte Carlo dhe France International me valë të gjata. Dhe aty unë hyra themi u sensibilizova ose u ngacmova për të mësuar gjuhën franceze dhe nga chansonjet franceze, nga brezi i Barbaras, Leo Ferres dhe mbi të gjitha i Brasansit. Dëgjoja në radio dhe më joshën aq shumë sa filloj etja për ta mësuar këtë gjuhë. Unë vetë në shkollë nuk kam mësuar frëngjisht, kam brezim, kam mësuar rusisht, po thash edhe një prandaj quaj veten produkt bio sepse u futa vetëm me atë metodën e famshme Mozhe që ka qenë në modë atëherë, dhe autodidakt dhe mësova. Dhe gradualisht pastaj desha të theksoj një element që mësimi i gjuhës frënge, të paktën edhe përvoja ime, po edhe në Shqipëri, kaloi nga një gjuhë e mësuar në një gjuhë të jetuar, u bë aq e pranishme vëmendja ndaj kulturës, letërsisë frënge, muzikës etj. Etj. Gjë që solli atë që bart një gjuhë e huaj që krahas themi aspektit gjuhësor lingvistik, po solli vlera të tjera, perceptive të tjera për një mendim ndryshe që në kohën sidomos në kohën e diktaturës. Dhe kjo, se e përsëritën këta që janë më tepër profesor, që janë ekspert në këtë fushë, unë do të thosha solli emancipim në krejt ndërgjegjen e shqiptarëve intelektualëve, sidomos të kohës së diktaturës, dhe vazhdon kjo fatmirësisht me uljet e ngritjet e saj, influenca ose vlerat e solidaritetit ose të demokracisë, të drejtat e njerëzit që bart gjuha dhe kultura frënge vazhdojnë dhe jo vetëm për inerci, por edhe për efekte të interesi ose shihet kulturore, të një urie kulturore, por edhe element me sa diun nga statistikat, interesi i madh i studentëve shqiptar për studiuar në vendet frankofone, gjë që e mban gjallë dhe për element pragmatik.
Për ta mbyllur, fatin ka më solli mbas përvojave të ndryshme njetë si mas rrethanave. Kur fillova të shkruaj, u botova në Francë dhe kjo më ka sjellë kënaqësi më të madhe. Kam prodhuar dhe filma bashkë si skenarist në Francën. Gjë që lidhet e kam relativisht të veçantë ose speciale, themi dobësinë me gjuhën dhe kulturën frënge. Kaq në gjë. Faleminderit. Zoti Erlicka, unë të falenderoj edhe me fjalën tuaj neve mbyllim këtë aktivitet virtual, por tepër të rëndësishëm, pasi ap një muaj dedikuar kulturës franceze, muajin e pranverës frankofonisë, e cila tashmë unë nuk do ta quaj thjesht pranvera e frankofonisë, por pranvera e frankofonisë është kthyer prej vitesh në një institucion të rëndësishëm të përçimit të ideve, të komunikimit të kulturave, të dialogut, të rëndësisë së traditës, por edhe përçimit të ideve të reja në horizontin kulturor shqiptar. Është gati një institucion i cili ka pasur një rol, mendoj, emancipues në mënyrën se si kultura duhet flasin me njëra tjetrën, por i ka dhënë dhe një hovë më të madh librit edhe kulturës apo të gjitha disiplinave të artit në Shqipëri. Unë jam e lumtur që ky muaj u hap nga Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit, e cila e sheh Francën si një partner të rëndësishëm për të përçuar filozofinë e saj në shërbim të librit në vend. Ne kemi nisur një sër projektesh të përbashkëta që uroj që bashkë me mbështetjen e vazhdueshme dhe të përhershme të ambasadës franceze në Shqipëri, të cilën përfitoj nga rasti ta falenderoj për gjithë kontributin dhe dashamirësinë që ka treguar ndaj ngritjes së këtij institucioni të ri në Shqipëri dhe në një kohë të vështirë siç është pandemia, Qendrës Kombëtare të Librit dhe Leximit, dhe jam e bindur që bashkë, jo vetëm në këtë muaj të rëndësishëm që tashmë është kthyer në traditë, por edhe në muajt e tjerë të vitit do të bëjmë shumë, jo vetëm aktivitete, por edhe projekte të përbashkëta në shërbim të librit edhe të kulturës, por edhe të dialogut të rëndësishëm të kulturës mes dy vendeve. E thash edhe në fillim, këto janë kohë të rëndësishme ku mbështetja te kultura është një mbështetje e cila vetëm kultura mund të na shpëtojë, thoshte Luis Aragon, një shkrimtar dhe poet i njohur francez, të cilin profesori Ilia Lëngu e ka sjellë në gjuhën shqipe. Jemi gjithmonë mirënjohës e kulturës franceze, një kulturë e cila vjen të jetë dominante dhe shumë e pranishme në të gjithë hartën apo peizazhin e letërsisë botërore, me magjinë edhe të bukurën që e mbart brenda. Mendoj që duhet të mbështetemi fort tek ajo në këtë kohë të vështira. E nderuar zonja ambasadore Barsek, të nderuar ambasador të tjerë të pranishëm, studiues, shkrimtar, ju falenderoj që ishit në këtë takim dhe ju ftoj që të ndiqni kalendarin tepër të pasur të frankofonisë, i cili do të vijojë me të tjera aktivitete përgjatë këtij muaji. Faleminderit. Faleminderit. Mirupafshim.